të dur herën e tretë nuk ju përmbajtë procedurës. Ju lutem lironi foltoren sepse do ju përjashtoj nga seanca. Edhe njëherë, lironi foltoren. Ju lutem lironi foltoren. Jo, nuk ja u jap fjalën. Jo. Lironi foltoren. Po patjetër, po unë e caktoj. Kur shoh që s'po i përmbani procedurës, kam të gjithë të drejtën që ma jep rregulloria që t'ju ndërpres fjalën. Edhe njëherë. Jo, patjetër, të të rroqa vëmendje një herë, nuk ju përmbajtët procedurës, atëherë ju heq fjalën. Ju lutem, zoti Basha, tash lutem mos pengoni rendin e ditës. Ju lutem, mos pengoni rendin e ditës dhe mos zaptoni feltoren. Atëherë ju lutem. Jo, do të vijoj me rendin e ditës. Jo, zoti Basha, tash nuk do bëjmë lojra fjalë ashtu. Lutem. Zoti Basha, ju lutem lironi foltoren. Po, ja u dhash 3 herë fjalën për procedurë. Po, patjetër. Po. Të të roqa vëmendjen, nuk ju përmbajtët procedurës, ju ndërpreva fjalën. Ju dhash vërejtje për të liruar foltoren.